gatitur nga ekspertët e tanë, është një hartë e cila kontraston pjesëmarrjen dhe përqindjen në votime, është një element shumë i rëndësishëm për të vlerësuar, sepse përgjithsisht kur pritet ndryshim, kjo shoqërohet me një vërshim paraprak të votuesve në qendrat e votimit, pra ka një ide të qartë për se shkojnë dhe derdhen në qendrat e votimit. Kjo gjë nuk ka ndodhur dhe unë do të thosha që nëse jemi në shifrat e 48%, demokracia në tërsinë e vet, pra si një sistem i cili ushqehet nga pjesëmarrja, nuk ka fituar në këtë zgjedhje dhe ne nuk kemi as rekord të përmbysur, qoftë sikur me 1% krahasimisht me pjesëmarrjen e përgjithshme të zgjedhjeve të vitit 2017. Kjo pjesëmarrje ka qenë 48, u ajustua diçka më vonë dhe shkoi diku 50% e votuesve në vitin 2017. Mos pjesëmarrja e publikut në votime nuk favorizon ndryshimin, nuk favorizon opozitën. Madje me zotin Balliuk konsoliduam dy shifra në qarkun Fier dhe në qarkun Vlorë, madje kemi rënje të votuesve krahasimisht me atë që janë regjistruar në zgjedhjet e fundit. Nga ana tjetër ka një problem shqetësues që ju me drejt po e raportoni dhe korrespondentët tuaj me shumë mprehtësi e hodhën në domenin publik të diskutimit. Numri shumë i lartë i votave të pavlefshme, të cilat gjithashtu bjerin numrin e përgjithshëm të atyre votave që kontohen apo që numrohen për t'i dhënë një përgjigje vullnetit të votuesve se kush do të jetë në parlament për t'i përfaqësuar në këto zgjedhje. Për shkak të ndryshimit të sistemit, për shkak të mungesës së fushatës. Absolutisht po, me Gjojën. Gerdë vetëm ndjekim pak Orola Pampurin nga PD dhe fjala sërish për ty. Partia Demokratike ka dyfishuar rezultatin e Qesarak, ndërsa në Degën 12, Partia Demokratike ka arritur rreth 25% më shumë të votave në Bërzhit, ndryshe nga ajo që deklaron Erjon Veliaj. Ne shohim të trend kudo në Shqipëri. Prandaj, konkluzioni është i qartë. Një fitore e madhe për Aleancën për Ndryshim, një fitore historike për Shqipërinë. Po? Po ta shikoni, janë dy vektor të ndryshëm veprimi, nga njëra anë ambasadorët që i pam pak më sipër, që bën ndoshta thirrje për një lloj racionaliteti, qetësie, pra të presim rezultatin që do të duhet numërohet. Unë mendoj që apeli më racional në këtë kohë është që komisionerëve ty kërkohet të jenë eficientë të përshpejtojnë procesin e numërimit të votave. Kjo suspans nuk na nderon të gjithëve. Suspansa është në fakt gangrena e çdo zgjedhje në Republikën e Shqipërisë dhe nuk duhet këto të ishin zgjedhje që ndoshta kanë përmasën më teknologjike, buxhetin më të madh historik që mund të ketë pasur ndonjëherë KQZ-ja, ndryshime të tilla që favorizojnë numërimin e shpejtë votës. Kështu që deklaratat për fitore të dyfishuara duhen marrë me rezervë, jo se ato ndoshta nuk bëhen. Partitë politike janë të lira në rezervën e tyre të komunikimit me publikun të bëjnë çdo lloj deklarate të mundshme, por nga ana tjetër duhet të presim. Ne kuptojmë shifrat. Pjesëmarrja në votime nuk ka qenë e lartë. Ky nuk është një lajm i mirë. Po të isha, si të thuash, dhe po të më duhet të flisja institucionalisht në emër të argumentit të opozitës apo të institucionit të opozitës, që është gjithmonë më e madhe se sa vetë PD-ja, opozita që ta ketë qartë publiku, nuk është vetëm ajo që ka përfaqëson PD-ja, unë do fuse në opozit çdo kënd i cili ka një qasje të diferencuar nga linja zyrtare që i ofron apo i servir pushteti. Ajo që duhet na shqetësoj është pse votuesi nuk ka dalë dhe nuk i është drejtuar instrumentet votës. Për ta bërë më të kuptueshme, në Republikën tonë ne kemi vetëm një investim politik, pra një kapital politik ka secili nga ne, të cilin e investon çdo 4 vjet dhe kjo është vota. Nëse këtë kapital politik ne nuk e përdorim, ndoshta nuk na lindë e drejta për të pretenduar. Përse nuk janë drejtuar kutive të votimit votuesit, këtu ka shumë pikpyetje. Një mund të jetë programi i munguar i opozitës, dy mund të jetë taktika e zgjedhur në mënyrë të gabuar që nuk ka frymzuar, tre mund të jetë një strategji e suksesshme e forcës në pushtet, e cila ndoshta duke patur të gjitha pushtetet ka ditur të maksimizojë votën. Kemi analizuar pak më herët edhe për zgjedhjen e kandidatëve, por zoti vetëm diçka dua të them dhe t'andaj me kolegët edhe për diskutim. Shumë vota të pavlefshme një dhe emigrantët që nuk janë lejuar të votojnë, mendoj që gjithashtu është lajm i keq dhe nuk, pra janë ndikues në këtë përqindje të ulët në pjesëmarrje. Oh, so